Gjatë ditës së djeshme, Llapi ka zhvilluar ndeshjen kundër Feronikelit, që u përmbyll me rezultat minimal 1-0. Për djemt nga drenoase, loja u zhvillua me shumë tensione, akuza dhe kundër akuza. Trajneri Llapit Batatina nuk është ndar as pak I kënaqur me referimin e Genc Nuzës në ndeshjen kundër Feronikelit. Ai ka reaguar edhe për arrestimin e ndihmës trajnerit të tij, Burim Zhjeqe. Këtë incident I ka ndodhë, do të të ditë që arbitrat në dëmtuan si skuadër së ekip dhe do të pas ndeshës në uankuam të arbitrat do të pse më dëmtu Llapin këtë formë. Edhe pasaj do të incidenti cili ka ndodhë pasi ka përfundu ndeshja, do të dykon kanë qenë 20 minuta apo ma vonë. Edhe kur ndim si do të është në fushë, ka pas do të një mund të quaj shtu do të një komunikim verbal me policinë dhe arbitrat, edhe do të gjithka ka përfundu, pasaj ndim si kur shku të marë pajisje që ti ka pas veshtore, do të policia s'ka unas një arsytim vetëm se e kanë morë dhe e kanë arrestu o gjë, pse do të ti ka reagu në fushë, që ka qenë kejt aji, aja që ka do të kanë bërë ata, besë që ata kanë vepru jo drejt, jo letë shumë. Tutje a I ka thënë që referimi I djeshëm ishte I pa drejt në raport me Llapin dhe për këtë Batatina nuk do të lejoj më një referim nga Genc Nuza. Një njeri cili gjithmonë është mundu autoritetin e vetë ta qëtë ma larë se autoriteti gjithë njerëzve tjerë, dhe dhe të në fund të japi edhe kartonin e dytë, pse dhe të japë karton lejtarit Llapit, me qëllimet saktume që mos luin dhe I skadës dritës që këna me luin dhe të ne të dilen. Edhe pikisht ati lejtari cili ishte ndërhyrja ma e letë, mund të quajmë futbol, edhe kishte ndërhyrja ma shumë të skadra Feronikelit, dhe asë nëhe nuk japi karton. Edhe kjo është arsyet që edhe sot këmë diskutu në federat, nuk du të referoj Llapit, aja arbiter, për nuk më interesan a ka sistemin UEFA-së, mu nuk më vynë me sistema, mu më vynë njerë që referojnë drejt, dhe cila skadra të është me mirë të fitan të Lidhur me ngjarjen e shkaktuar, Batatina ka reaguar edhe në Federatën e Futbollit të Kosovës. Ka me marrë masa dhe besoj që Federata do të marrë masa që mos jeta e arbitrën ndeshjet Llapit dhe ta shohë mundësinë që atë janë arbitra të tjerë për arsye se nuk kem nevojë që arbitrat që dëmtojnë Llapin të janë në ndeshje. Ndërkohë, Llapi ndeshjen e radhës e zhvillon të dielën.